Qytetarë të nderuar, tash filluam thirrjen e kurbanave për gjithë ata të cilët kanë shprehur dëshirën përmes shoqatës sonë që t'i bëjnë thirrjen e kurbanave. Ne çdo herë amanetin e juaj do të çojmë deri në fund. Elus Allahun që lutje dhe dua tona që Allahu na pranon. Urimi ju qoftë festa e Kurban Bajramit. Amaneti juaj për gjësia, gjësia Amaneti juaj, gjësia, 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 gjësia,